është një pjesë e jona që ne nuk e kemi takuar asnjëherë gjatë jetës, sepse nuk e kemi ditur që ekziston, edhe nuk kemi ditur si të drejtohemi dhe si të takojmë. Është ai fëmija i vogël brenda nesh. Edhe kur them nuk e kemi ditur që ekziston, ai ekziston të vërtet ashtu siç është, me të njëjtat dhimbje, lëndime që ka përjetuar neglizhencë. Të kthehemi në zemër, imagjinojeni në një dhomë të vogël që është ai fëmija, je ti kur ishe fëmi, përqafoje fort, shikoje në sy, edhe thuaj: ti ke shumë vlera, ty të ka krijuar Zoti perfekt kështu si je. Të gjitha gjërat që të kanë thënë të tjerët, të gjitha dhimbjet që të kanë shkaktuar nuk janë të vërteta, e vërteta jote është vetëm kjo, që ti meriton shumë lumturi dhe dashuri. Dhe unë jam këtu për ty, ti nuk je më vetëm, jam unë këtu për ty. Dhe shikoje në sy dhe njëherë të fundi dhe premtoj: unë të premtoj që unë do i dhuroj shumë dashuri vetes. Sepse ai fëmija i vogël brenda nesh është gjithmonë aty. Kthehu në zemër, te ajo dhoma e vogël dhe përqafoje veten tënde kur ishe fëmi. Çfarë të mungoi kur ishe fëmi, dhuroj atij tani vetes si një i rritur që je.